Pas publikimit në Channel One të efekteve anësore të produkteve dietike, ka reaguar edhe Shoqata e Mbrojtjes së Konsumatorëve. Islam Cami, kreu i Shoqatës së Mbrojtjes së Konsumatorëve, shprehet se këto produkte, veç mos produktivitetit, shkojnë deri në probleme të shfaqjes së sëmundjeve kancerogjene. Nuk mund të kthehet ajo produkt që e përdorim për çaj në formë tablete pa një bashkus. Duhet të thotë për çfarë është bërë ambalazhimi. Ky është ambalazhimi i mbrojtshëm i produktit. Në formë çaja, apo në formë qushti, apo në formë tableta, gjithë kur them ambalazhim, quhet e mbrojtshmja për të ambalazhuar, për t'i dhënë formën. Pra, shijen, për t'i dhënë ngjyrën, mund ta kthejmë dhe me ngjyra. Të gjithë këto pasaj kemi të bëjmë me kimikate dhe duhen deklaruar. Kur nuk deklarohen, këto e qenë të smurin deri në format kancerogjene. Cami shprehet se më së shumti bëhet fjalë për produkte të cilat vinë në formën e çajrave të ndryshëm, qumshtit apo pilulave, të cilat shiten me anë të telefonit apo internetit, që sipas tij nuk janë tërësisht bimore, por kanë gjyrues, parazit dhe kimikat të cilat nuk bëhen të ditura. Qofse përdoren këto mjete, duhet të thuhet qartë. Kjo lëndë ka këto përzierje, ka këtë efekt dhe efektin nuk duhet të jetë mashtrues. Në qoftë se jepet në forma qesesh, të fsheta apo forma kështu, ajo është krejtësisht mashtruese. Prej ditësh mjek e dietolog të ndryshëm kanë apeluar mos përdorimin e këtyre çajrave dietal. Nervoza, presioni i lartë i gjakut, paqëmësia, hiperaktiviteti, lodhja, marrje mendja, aritmi e zemrës janë vetëm disa nga efektet anësore, por ajo që është më e rrezikshme sipas specialistëve është se përdorimi i tyre mund të na kushtojë edhe jetën.